Ministri Mitsotakis, një ndër kryeministrat më të hapur, më europian, është shprehur kryeministri Rama. Kemi biseduar për çështje shumë të rëndësishme, deri diku jemi dakordsuar. Shteti Helen, një shtet fqinj me Shqipërinë mik, gjithashtu këto kanë qenë disa prej fjalëve të kryeministrit Rama, i cili në fakt nuk i ka kursyer edhe vërejtjet, edhe qëndrimet e forta në këtë takim të rëndësishëm. Po fakti që një kryeministër me të drejtë vet takon bashkëdhjetarët e tij diasporën atje, për herë të parë nuk takon kryeministrin e vendit. Ka të thotë se marrëdhënia e tyre, le të themi, është thyer në mënyrë të parikuperueshme? Jo, nuk ndodh kjo. Vizita e kryeministrit Rama përkoi me vizitën e zotit Mitsotaki, i cili në këtë moment ndodhet në Ankara. Pra, ishte diçka që një përplasje vizitash mund të them. Nuk do besoja kur që ka një përplasje ndërmjet të zotit Rama dhe zotit Mitsotaki, sa do të mpretat jenë tonet në momentet të caktuara historike, në momentet të caktuara politike, koha e ka treguar që këto dy kryeministra janë shumë të hapur si njëri dhe tjetri dhe në fundit pastaj përdorin dialogun e demokratik dhe diku arrin në gjithmonë në një emrues të përbashkët. Dhe të mos harrojmë që emruesi përbashkët i të dy shteteve, e tha edhe zoti Rama, është bashkëekzistenca, është bashkëjetesa, është bashkëveprimi, janë pothuajse 1 milion shqiptar që jetojnë në Greqi, është minoriteti grek që jeton në Shqipëri, pra ka një këmbim popujsh dhe popujt aty ku shumë herë dështon politika, janë popujt që janë regulatori më i mirë i çdo problemi diplomatik. Pra, dhe në qofë se do të aludoheshe që nuk ekziston, thyerje ndërmjet zotit Rama dhe zotit Mitsotaki, atëre do vim ne popujt dhe do regulojmë gjithë shka veci që kemi reguluar gjithmonë në shekuj, sepse sa do përplasje dhe sa do pretendime të kemë pasur të dyja kombet, nuk flas tani për shtetet, flas për kombet, në fund fare fiton shteti, dhe në fund fare fitojnë dhe qytetarët e shteteve. Dhe në këtë moment, qytetarët janë të interesuar të jetojnë në paqe të plotë. Qartë. Mos harrojmë që me Greqinë, përveç lidhjeve ekonomike, tashmë kemi dhe lidhje shpirtërore. Shumë nga ne kemi krijuar familjen, jemi martuar me grek, janë martuar me shqiptar, kemi lindur fëmi që gjysma shqiptar, gjysma janë grek, pra e kuptoni që nuk ka më ndasi ndërmjet nesh. Këto popuj sa vinë dhe lidhen dhe nuk ndahen. Absolutisht dakord me ju. Ato vjet imaginare të hartave, të pretendimeve, çfarë do qofshin, qoftë politike, qoftë territoriale, qoftë etnike, vinë popujt vetë dhe i shuan sepse në fundit jetojnë për paqen dhe nuk jetojnë për luftën. Po, Zojanko Caqi, një fjalim i gjatë. Megjithëse jo, për kryeministrin nuk mund të